Allora, tu fai un bolis, ma us bocorù, da ma son mollì. Nëse është fjala mollì, kur del jashtë në rrugë, që e shohin burra të ujë, kjo nuk lejot, pra është haram. Dhe qëllimi pse gruaja është urdhënuar më mbulu është që do thotë mos me tërhesh shikimin e burrave të huj. Për këtë arsye, do thonë Allah subhanahu teala ka urdhënuar mbulesën. Edhe në tjetarët pasaj edhe kam përmen kushte kuptohet duke bazu në argumente se si do t'jen kushte të kësoj mbulese, pra nuk është qëfar dëlloj mbulese që për me sajna do thot gruaja mbulohet edhe kryen obligimin. Mirë po ka kushte edhe mbulese, pra që t'jet e gjerë, mos t'ja përshkruj trupin, mos t'ket ngjyra, do thot që i tërheqin syrin ose shikimin e burrave t'huj, mos jetë do më thonë mbulesë e të i dukshme, mirë po tjetë, pra, jo, mos tjetë transparente, mirë po tjetë e trash, do më thonë, që nuk e të regon në gjyren e trupit grus, e kështu më radhë, do të mos tjetë e parfumosur, mos tjetë, do thotë, që i përngjon robove të jo besimtareve, kështu më radhë, nështë, sa të shumë, do thotë, gra që janë bulume, do thotë, e vendosin shamin kokë, mirë po, shkojnë për shembull poshtë veshën pantolla të ngushtë që ja përshkruajnë trupin. Kjo nuk është mbulesë. Do thotë mbulesë nuk është vetëm mbulu kokën. Mirë po hijab ose xhilbab që është ka ardhur në ajet. Feljudnina alehin min jalabibihin, pra që gratë do të mi mbulu trupat me xhilbabat e tyre. Xhilbab është mbulesë që e mbulon këtë trupin. Pra që e mbulon këtë trupin e gruas, edhe pra nuk e përshkruan ndonjë pjesë të trupit saj. Këtë njërë pra gruja do të më mbëllu edhe kryin obligimin të Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye, do më thonë më ly, kjo kundështon faktin pësa e është mbëllu. Pa e është mbëllu që Allahu subhanahu wa taala pra e ka urnu që mos me kanë pra tërheshte për burat e huj, kër del në rrugë. E kër të lyhet, do thëta e për vendos të kundërshme. Pra ndaj kjo është haram, është ndalume. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu, ka thonë gruaja kur del në jashtë shtëpisë së saj, atëherë shejtani e bën dukshme. Pra e bën dukshme, e bën që burrat me këshyrë, do të më shiku. Për këtë arsye, pra gruaja do të më marrë ato shkaqet që i ka lëshuar Allah, pra obligimet më mbulu, nuk lejohet më parfumos, nuk lejohet do të thotë më zbukuru, nuk lejohet më mulyje kështu më radh. Nëse është fjala mulyje brenda shtëpisë, pra për burrin, atër është inshallah e lejume me njetë që mi zbukuru burit, mirë po me kusht që kam përmend dietarë që ato gjëra që i përdor për muly po për makiazh mos me kanë dëmshme për shëndetin e saj, për lëkurën e kështu më radhë. Nëse janë dëmshme, atër nuk lejohet, për arsye se muslimani nuk e lejohet me dëmtu vetën e ti. Edhe gjithashtu do thotë mos muly në atë formë që mi përngjat dikuj prej grave jo besimtareve ose grave që janë mëkatare, donë që janë fasika, pra që do thonë janë këngëtare ose aktore kështu më radh. Mirë po mëly me qëllim që më zbukuru burrit. Po ashtu do të lejohet grus mulin mes, nëse është mesin e grave dhe nuk e shohin burrat e huj, me këto kushte që i përmendëm më lart.